Mirëmbrëma, jemi në datën 29/2022, ora është në orden mbasdites. Jemi duke bërë këtë video me studiusin Xhafer Sadiku, që e njihni, kryesisht studiues për krimet e komunizmit, kështu që tema e videos sotme, si të thuash, është bën pjesë në ato, në fushën që Xhafer Sadiku okupohet direkt me fjalë që është ja pasionuar pra për krimet e komunizmit, meqense jemi në datën 29 nëntor. Mirëmbrëma Xhafer. Përshëndetje Vladimir, mirëmbrëma. Xhafer, këto punët e festave 28-29 nëntore, tu nuk e di si jeton ti me fjalë, por në përgjithësi festat i jetoj me ndjesie, dua që të kalojnë sa më shpejt në të vërtetë. Duan të kalojnë, unë të paktën kështu e jetoj. Përpiqem që të festoj kur nuk janë këto ditët e festave ku gjithë shpërthen histeria rreth këtyre datave, se cili ka qenë ai që ka dhënë kontribut më shumë, e shpërthen ky pseudo patriotizmi dhe me thënë drejtën aq i irritues sa vërtet thua se shoqërohet pas edhe me zhurmën për të hutuar njerëzit, për të spostuar nga ato problemet aq vështira që kanë nga kontradikta, si të thuash, e ditës që jetojmë ditë për ditë. Dhe në momentin që kalojnë disa ditë, themi shqyqyr që kaluan, dhe pse këta do shpikin pasaj gjërat tjera, do shpikin gjithmonë festat tjera. Si shtuat të kaj filmi Gladiatori, thë paure e meravili, e meravilje potente kombinacione, me i fjallë shoqërohen këto festat pasaj me diktaturën apo me futjen e frikës, që të dyja kur kombinohet frika dhe me këtë shpërthimin emotiv të gjoja të një lloj gëzimi se sot kemi fest, që të dyja këto janë një kombinim shumë i mirë për të nështruar njerëzit, për të çuar në atë drejtim që duan këta. Dhe në 28 nëntor pam dhe që u bashkuan dy, unë do t'i quaja, nuk egzageroj, Xhafer, do t'i quaja dy mafjet politike në vërtet, qoftë e Shqipërisë, qoftë e Kosovës, sepse do t'i quaja mafje? Mafje politike, sepse s'bëjnë interesin asë njëri parlament, asë parlamenti poshtë, nuk bëjnë interesin e njëzve, sepse nuk është se vërtet janë zgjedhur demokratikisht në njerëz. Nuk ka ardhur nga vota e masës njerëzve, pavarësisht pasaj numrojnë apo s'numrojnë votën, por mënyra se si bëjnë fushatat elektorale, si zgjidhen kandidatët, si vendosen, si bëjnë lista, si konkurrojnë partitë, propaganda që ngrihet gjatë fushatës elektorale, si hynë këto të huajt hynë në mënyrë të hapur të fushatë elektorale, përcaktojnë ata, të banduhet sikur gjithçka bën tavolinë. Në Shqipëri ndoshta, si të thuash, përpiqet dikush që ta prishë që këtë rregull, ndërsa në Kosovë natyrisht është një rregull absolut dhe për këtë dhe atje votat bëjnë më të qeta, sepse mafia ka përcaktuar listat e partive, ka përcaktuar partitë që do të ndeshin, kështu që ato bëjnë përpara tavolinë. Por pastaj me fjalë bëhet një lloj show elektoral, një lloj feste dhe ajo për të hutuar njerëz sikur po ndërtojnë demokracinë. Kështu që unë këtë pyetje, kështu siç fola, do ta bëj ty tani. Ti si jeton për kësi këto feste dhe incidenti se në ndori dhe Xhafer? Po. Atëre. Festa, më shumë se sa festa, në fakt këto nuk kanë festa. Do ta zëtej vetëm një herë për të futur një batutë, më falë. Kur ishim në student në universitet, zakonisht, jo për, edhe për 28-29 nëntorin, po për gjithë festat, ishim shokët më të ngushtë, dhe kur shifnim për balë njerës si do nga thoshin gëzuar festën, devionim gjithmonë rrugën, sepse thoshin, po, kush i do nga të duke thonë gëzuar, dhe këtë thonë. Në ishe për një rutinë e bezdithshme, që thoshin të këthejmë, të ndërojmë rrugën, sepse në nashmën të duke nga thonë gëzuar festën. Në falë, po. Festat që nga viti 1945 dhe këtej në Shqipëri nuk kanë do një, sëpse festat kudo në bot kanë një karakter që i bashkojnë njerëzit, i bashkojnë rreth gëzimit. Kanë një gëzim të bashkët, rreth një objektit të bashkët, mund të jetë datë, mund të jetë një dasë, mund të jetë kudo një evenimet sportive, të rritje, po festat i bashkojnë njerëzit.
Në Shqipëri në e vitit 45 deri në vitin deri sot. Nuk janë festat gjithmonë kanë qenë ndarëse, kanë qenë përçarëse, ku njëra një grup grupi sundues imponohet të shoqërisë, imponohet pjesës tjetër që ajo që janë armike. Domethënë, festa i takon këtij, dhe pjesa tjetër janë armike, domethënë këtyre i takon, me që i takon këtyre, këta duhet të kenë monopolin e pushtetit. Këta do të kenë monopolin e, këta do të kenë pasurin kombëtare, edhe kur ishte socializëm, këta do ta komandonin, ndërsa në kushtet e kapitalizmit këta privatizuan, do në morën pasurin kombëtare të popullit shqiptar, e morën këta. Dhe këta ti punojnë tani. Pale mi qëra fjallë. Festat, ne, unë mund të flisja dhe për 29, po dhe jemi sot e 28, sot e 29, po flasë 29. E para. Festa 29, ta, në një raport të UNRAS, raport të UNRAS, që ka qenë në Shqipëri, në vit në janar të 1945-ës, do më thënë, një muaj e disa dit, në basi ishte këshin ikur Gjermanët. Dhe a i thot, më 28 në ndorë është ja lërguar Gjermanët nga Shqipëria. Raport të UNRAS, meret me mëtë se kush ka qenë UNRAS, tani s'ka nevoj për ta që në sumasim korë. Ministrët e ndorë, unë e kam këtu, por nuk e nëzirë do tani, sepse jemi në lirë e këshu, e kam e kranit të mbyllë, edhe, e parë, e dyta, të kthehemi të lufta, të festa e sotme. Festa e sotme është triumfi komunizmit në Shqipëri. Jo triumfi thjesht i komunizmit, është triumfi i terrorizmit. Dhe, kur filloj terrorizmi i organizuar në Shqipëri? Ka filluar në datën, ka filluar me datën 4 shtator 1923 me konferencën e dytë të Labinotit. Aty vendos, konferenca e dytë të Labinotit, që vendosi e Këshilli Nacional të Majtës, ekstreme, që vendosi që pushtetin në Shqipëri do të takon vetëm Këshillin Nacional Shqiptare, askush tjetër. Dhe parti, grupacione, e të tjerë, oponente, opo kundështare të komunistëve, komunistët ishte fronti, po se komunistët ishin ilegali dhe ishin të fshehur me, ishin me pseudonime, njerëzit nuk e dinin se kush ishte komunist. Asë ndërrua që se ishte kërkush, se ishte askush. Ishin të fshehur mbas pseudonime dhe ishin fronti nacional shqiptar. Ok, fronti, takor. Në datën 5, shtator, 1924, në Elbasan, në Elabinon, që më datën 5 shtator, brigata e parë si ishte krijuar ato ditë, ishte krijuar në 25 gusht, mos joshe gabuar, nga anglezët, nga oficerët anglezë, lëshoi një urdhër Këshillave Nacionale Shqiptare të krajinës së Mokrës, të zonës Mokrës ande, Pogradecit, që të gjithë i urdhëronte që s'do të bënë askush propagandë kundra, se në të kundër do të përshkatohej. Urdhi mban firmën e Mehmet Shehut dhe të Tahir Kadares. Fillë atë ditë, më 5 shtator, janë pushkatuar në Mokër. 3 persona. Nuk i kam në emët, diku po i kam në kompjuter emët, por dhe patë më 3 datën 10, janë arrestuar në zonën e Pogradecit, disa persona janë 7-8 veta, mi distyri dhe një grua, mamia e Pogradecit, Maria, në bjemi se jamajnën, po Maria kështë emi. Ata janë pushkatuar si tradhëtarë. Brigata e parë partizane, brigata e parë sulmuese, e sponsorizuar nga anglezët, e filloi luftën për të qiruar shqiptarët, Shqipërinë, me vrasjen e 13 shqiptarëve. Fillë ato ditë. Ato ditë rusha një urdhër për të vrarë Ali Kelcyra, socialdemokrati i famshëm i viteve 1920-1924, adetari ma, një nga pjesarët e luftës vlorë, se komandant një pjesarë, se sa i si se... Edhe plot e plot tjera, tani, brigata parë sulmuese, që ne një emisërim, nga Mokra, nga Vilkuqi ku u kryuar, në Mokër, nga Ira Rotu Shqipëris, nga Jugu, dhe i Sadori Mëri, ka bërë kërdin duke vra shqiptarët. Ka bërë të tortur dhe terror. Dhe më shumë se gjysma e partizanve dhe brigatës së parë sulmuese që qëshin, nga 206 79 dëshmorë që janë vrarë nga brigatë, më shumë se gjysma janë vrarë në betejë me Ballin, me shqiptarët e tjerë, nuk janë vrarë me gjermanët.
Se germanët potërhiqen nga Greqia dhe germanët nga territori shqiptar në rrugë dhe Shqipëris, janë goditur nga aviacioni anglo-amerikan. Nga komanda e MSD-ut, që drejtoj nga Eliot, mos t'jo fërë nga buar, një marshalli hajri, William Eliot. Dhe a i ka shtatë prejnë rogës në qenë ato korë, në qenë korikë 24-ës. Ju, po, ne nuk po japin në marë në më, sepse ju po vrisi patriotë. Ne po japin marë me për të vrarë gjerman dhe jo për të vrarë patriotë shqiptarë. Eliot, Seymour, një tjetër, një major anglez, dhe rezistencën në Shqipëri nuk e kanë formuar komunistët, ta dimi komunisti më i betuar jenë për Hoxhës. Rezistencën kundër pushtimit të fondit e kanë organizuar oficerët e mbretërisë shqiptare, ishin këtu. E ka organizuar general Persi, general anglez, që ka organizuar gjandarmerinë shqiptare, ka qenë kryeinspektori gjandarmerisë shqiptare në vitet 1926-1939. Generali i famshëm anglez. A i ka ardhur, fshehur razi, normal fshehur do vinde, në një dit apo dy ditët, dhe është larguar. Ka bërë lidhjet e gjandarmerisë, nuk është rastësi që gjatë vitet të luftës, ka ndodhur që atentatorët komunistë vrasësit, si ka vrasit me pagesë sot, udhëtonin me makinat e gjandarmerisë. Dhe kanë fletur, janë strehuar, në shtëpit e komandantëve të gjandarmerisë. Nuk e bëri luftë, kështë e brigatë e parë, brigatë e 5, partizane, e kryonë me Saplik, më 15 janar të 24, shikoni vetë, zotëri, janar të 24, kur Italia këtu ka ardhur në 7 prilin 39-ës. Brigatë e 6, që është kryonë në përmet, në 25 janar të 24-ës, më dhëmë, disa muaj para qëllimit, kanë bërë kërdin, Vladimir Kostushin. Gjafer, unë i pytje, do të bëjnë i pytje, Gjafer. Ja ki minute. Në dukaj të tepelerës, 24 korik, 25 korik, 24 korik, duhe u këdi 25 korik, 25 korik, janë mërarë, robër, shqiptarë, bataroni dhe moshi, mbi 120 veta. Në pushkatua në lumë, të lumë, aty të anë e lumë, i kanë mërarë, aty i kanë pushkatua dhe kufoma aty i kanë malumë, i kanë një. Dhe. Këta kriminelë, këtë kriminelë ka e me Jao Gjoriku, dhe kriminelë Jao Gjoriku shëroj popullit. Brigata 5 partizane shëroj popullit, brigata 6 partizane shëroj popullit, brigata me Shqipë shëroj popullit. Asi brigat tjetër, nga brigata partizane, nuk janë rritë popullit. E dyta, këta kanë mashtruar me numërin e partizanëve, këta kanë mashtruar me numërin e dëshmorëve, të tërë në shumë. Këta kanë mashtruar me numërin e Gjermanëve të vrarë, këta kanë mashtruar me numërin e Italianëve të vrarë. Këta kanë mashtruar dhe kanë shtëpinë e fshatarëve shqiptarë, që i ka djegur brigatë e parë, brigatë e 5, brigatë e 6, batalioni Hakmarja, e të tjerë, ja kanë fatruar Gjermanit për të paguar dëshpërbime Gjermanit mbrapa në baskurte. Kini parë në libër historie ju që të thua që në një fshatë u doqë në shpi partizanë doqë në shpi, gjërënë jo, masinën. Vetëm në rodejnë të përmetit të dëshnisës kanë djegur 25 shpi. Edhe a që ka ruajtur Hamdi Frashe, se ishte Hamdi Frashe komandanti batalionit. I ruajtë a i, do gjithë cakasove. Se po të ishin Mehmet Shehu, Shefqet Peqi, Jaho Gjoliku, do të këshëm në zjarë në gjithë. Kanë bërë këdinë. Tani ne festojmë, këta e festojmë, këta kujtojnë se shfeste këtyre, dhe këta e bëjnë për i natë balizde. Kur ta harrojnë, ata që në ndjekin, që nuk e kanë informacione duhe, ta dinë që në korik forca masive të balit kontar janë bashkuar me partizanët. Janë bashkuar me partizanët. Një pjesë e tyre në basë lufte, janë bërë kuadrot lartat pushtetit. Pushtetit komunisë ju vendosë. Kundër kujt i qëndrojnë këta që i bëjnë kashillëk? Kujt i bëjnë kashillëk të amistë e në nëndorin? Ne të tjere, që kemi pasur gjyshet babalarët në frontin Adheut, ose si shtot këzotria në anën e dur të historisë. Po, më edhe unë që flasë tu e kam pasu baban në anën e dur në fërëzat të historisë. Po, lufta kam baruan 24. Dhe jo të bëjmë luft civile, ta një akoma të vazhdojmë, të bëjmë kashin e balit e legalitetit e këto tjere. Patriot dhe shqiptarë. Ku ti bëjmë? Ligë cyrës? Mitat frashin? I sufluse? A pasen me një? Kush ishin ata? Kush ishin ata? Ata si komandot e Miladin Popovic e Dushan Mugosha.
Ma dhe dusha, me lati Popovici vetë ka thënë, ata janë kulmi, ajka intelektuale shqiptar. Mirati Popovici. Dushan Mungosha. Dhe Mirati Popovici donin që nacionalistët shqiptar të fusin në vatë. Donin për një aliancë. Nuk donin të luftonin. Dushan Mungosha dhe Mirati Popovici nuk donin të luftonin në balin legalit, balin nacionalistët shqiptar. Donin, ata donin të fusin në sepse komunistët i kishin që i kishin. Ata nuk kanë probleme për komunistët. Komunistët janë vetë laqore që bëjnë çdo gjë. Çfarë do thoshë bëjnë ato vrasin, vri, vri, vrasin, s'kan probleme fare. Ata donin nacionalistët. Se donin nacionalistët, se këtu jemi në Shqipëri dhe Shqipëria është Ballkan. Slavët donin që Italinë të mos e shikonin në brigjet e Adriatikut. Gjermaninë nuk donin këtu ata. Perëndinin ata nuk e duan në Ballkan sepse thotë nja Ballkani është zonë e lindjes. Siç ka thënë Ismail Qemali kur shpalli pavarësinë që ju drejtoa fuqive të mëdha që Shqipëria është në Ballkan, një nga popujt e vjetër të Evropës lindore. Thotë Ismail Qemali, etj, etj. Tani, kjo është festa. Këta bën fest, vetëm për ideologji, vetëm për trajtuar ata se thonë që ne jemi me anë fitimtare, ke parasysh se nuk del kot ambasadore amerikane aty, që mbështet këta. Ne jemi me këta, thotë. E ju, thotë, këta opozitare, thotë, ta në anishtë, thotë, ta nuk janë, thotë, ta ka qenë kundështarë, thotë. Ke parasysh që anë ati është një, nuk është fest, është një organizatë terroriste, për fatë keqë me mbështetjen e perëndimorëve, që ka sjellë Shqipërinë këtë gjë në një sot. Pra është ajo që thua ti tani që në presim që sa të largohen, kur ikin këto ditë? Po jo, po, ne themi që aferë të ikin këto ditë, po ambasada amerikane për atë në 100 vjetorin e marrëdhënieve, ka qenë fillimin e vitit që bën çdo ditë fest. Se është në 100 vjetorin, thonë, a i kur që e Skëndër Beu, përse në 100 vjetorin Skëndër Beu, këta do i qenë edhe tani këta festën, nuk e bëjnë me një ditë, e bëjnë gjithë vitin. Gjithë vitin bëjnë fest për atë datë. Për ta mbajtur, dhe është një shenjë kjo, si të thuash një shenjë diktature në vërtet, një shpërsije të regjimit i cili do që mendjet e njerëzve të jenë koncentruar këtu dhe të mos të mendojnë absolutisht që të bëjnë një gjë alternative të saj. Dhe i godasin në alternative. Ta shikojnë armikun të shqiptarët, do në armikun të ta janë shqiptarët që mendojnë ndryshe, nuk janë këta, armiku për ta nuk janë, dhe ajo e ka fare kollaj i gënjen, i mashtron, i terrorizon shqiptarët ditë për ditë, i terrorizon ditë për ditë, se nuk tërkot në televizionat ditë për ditë, se nuk thotë gjë, a nuk thotë në një gjë. A e thotë gjë, shtu e në një lolo, shtu e në një lolo që terrorizon shqiptarët, të thotë shqiptarëve që këtu jemi zotë ne. Dhe ju votoni si të doni, ju do votoni për ata që do të jenë pushtet, ata që duam ne, se këta kanë fituar luftën, ke pasur që kanë thënë para disa muaj këta. Këta do të kanë fituar luftën në 44. Do të janë këta, këta janë gangster, unë kam thënë, këta janë jakobinët e Washingtonit. Që s'ka lidhje fare shqiptarët patriotat dhe ta, që duan atë dhe unë tyre, që jetojnë këtu në Shqipëri, që po vdesin këtu në Shqipëri, e do në dhevën e tyre, nuk kam lidhje që lidhje ka aji që është në Shqipëri, me që a thot ambasada amerikane, që është të ja, që lidhje ka kjo. Ne nuk po themi gjë se kur ka festa Amerika, se kush ka rektuar e këmbë madhë i lindë, a i këmbë madhë i jugut, apo a i këmbë madhë, apo a i veriu. Po themi gjë në modha, që lidhje kemi ne, dhe ishte tjetër. Ne imi shqiptarë, ne dim shumë mirë tu, se kemi për fatë mirë, kam betur në arkiv ca gjëra, kam betur në arkiv, fonde nga batalionet të partizane, nga brigadat partizane, nga këto, nga shtabi përgjishëm, nga partia komuniste, i kanë luajtur ata se me idenë që nuk do binin kur nga pushteti. Dhe do, për fatë mirë, janë ato aty. Dhe ne i dim shumë mirë. Si thoshte njëri sot, një nga këta, si thoshte Albin Kurti, a i thoshte dje, a i thoshte që ka gjasa, thoshte që atë deklaratë e mëvesis, ka keshka të thoshte Luigi Kurakuqi. E kënë gjuar, e gjoni në kënë në YouTube. Një tjetër thoshte e lexova dikujt tjetër, thoshte atë të deklaratën, thoshte e tjetër, e ka shkuar të thoshte Dom Nikol Kaqori. Ke pasysh? Ta një ka nevoj, kuptojnë veta e pse thonë të ashtu. Ke pasysh nuk, mi po kërë thonë idiotët, kjo s'ka nevoj. Se nuk bëjmë punë, nuk përsh punë. Po kërë thotë kërë ministri Kosovës, është shumë e rëndë. Ta një nga kjo video që po, tuaj po u them, kërë ministri në që se ka gjasa të tregojnë në njëri. Zotë Albin Kurti duhet të di shumë mirë, se Luigi Kurakuqi nuk ka qenë hiqë më shumë se sa një sekretari Ismail Qemalit.
ka qenë sekretari i Ismail Qemalit. Isa Buletini nuk ka qenë asgjë më shumë se sa ka qenë një bodyguard, një roje, shef i rojeve të Ismail Qemalit. Nuk mbetën nga vlora Ismail Qemalit se kishte frikë se mos e vrisin, se ja u solli majtë hundës brenda 2 muajve. Dhe vonë Isa Buletini dhe paguante 300 në muaj. Ta din miraj, për paset nga më dne, këtu në Shqipëri, se si ka qenë historia e linjës e pavarësisë Shqipërisë, ai do ta di se kur u bën votimet në prill të 12-s në Kosovë, në prill të 1912-s, për parlamentin Osman, dy grupe shqiptarësh, për krasit e Hasan Prishtinës dhe për krasit e Isa Buletinit, gati-gati janë përkasur në me anë, luftë civile. Ta di mira i zotrinë dhe ca zotrinë dhe tjenë ata historianët, ose pseudo-historianët e Kosovës. Ata nuk e njojnë Shqipërinë fare. Zero. Dhe kjo është keqardhje e madhe që po e them, sepse ne kemi investuar, dijet tona e kemi investuar për një përkrahur Albin Kurtin e këta tjerë, që këte nga Shqipëria, ajë sa në lehet ajo etika. Por kemi investuar mëndjen për ta mbështetur. Tani, ky zotria, në qoftë se shehen ndra mësy hapër nga Kosova, se kush i gënjen nga ta torullakët, historian torullakët tipistët e Kosovës, nuk ka pasur orë fare Isa Buletini në pavarësinë e Shqipërisë, zero. Roli i Luigi Gakuti është minimal. Roli sekretari, ti e drejtore, që arje ministrë, ke sekretari, në qarë roli ka sekretari para te? Ta di mire, kanë që të tjerë burra ta që e punë pavarësinë e Shqipërisë. Ka qënë Isa i Qemali, që i njëhte mirë kryeministri Italisë, ministrat e popë, diplomati me famë. Ka qenë Isa Toftani, që luftën në Shkodër, ku këta pinin në Ande nga Vlora, a ishte në Shkodër. Ka qenë Mitat Frashëri, ka qenë Fideli Bohova, juristi famshëm që kishë mbaruar në Bruxelles, doktor i shkencave juridike në Bruxelles. Ka qenë elita intelektuale e klasës së belerëve të Shqipërisë, që kishin peshë të Qamil Pashaj, kryeministri i perandorisë Osmane. Nga unisi Ismail Qemali kur shpalli pavarësinë Shqipërisë, a unisi nga Turqia. A shkoj në Rumani, kush e ka pasur roli në Rumani? Majoresku, kush ishtë Majoresku, kush ka qenë? Kryeministri i Rumanisë, ka paguar parat për të shpalli pavarësinë Shqipërisë. A dolin Trieste, u takuam me Bertoldi në Rumani, në Vjenë, dolin Trieste, dolin Durrës. Nga e shkoj rrugë, shkoj rrugë nga Vjenë, vjenë nga Turqia, nuk vjenë nga Perëndimi, të shpalte pavarësinë e Shqipërisë. Këtë të adinë ata shqiptarët e Kosovës, këta politikanë e Kosovës, gazetarët, se jo që i shqiptarët e Shqipërisë, janë si ata që thonë që po më dha urdhër ajo mua, po së më dha lejë një Amerikanë, nuk flemë e gruan. Jo, zotëri, jo. Shqiptarët e Shqipërisë, ka shqiptarët që nuk e përurin kokën, si kur të au heqish me gjotinë. Ta di mire. E i da që dhe për 29 ndori, në Kosovë, Albin Kurti duke nderuar 29 ndori, politikanë dhe Kosovës duke nderuar 29 ndori, në Shqipërisë nuk bëjnë asim shumë, se sa kanë nderuar, 29 ndori të avnori, edhe të Jugoslavisë, se sa kanë nderuar Serbët. Pra ato fjallët që kanë ata janë në thjesht demagogji. E majta që mbështesin ata është filo-Serbe, pro-Serbe, Serbia vetë, pikë. Të tjetë në lafë e kotë. Ne e qemi në Shqipëri, 5 veta, 6 veta, 7 veta, sa mund të jemi që dim këto gjaj që përflasim, ne nuk do të përurem i kur për para këtyre. Do të themi të vërtetën, dhe unë për të pranoha të fjallë. Gjafer, unë më shumë se sa që të citojnë emra personaje të veçanta me fjallë qoftë në kohën e pavarësisë, qoftë në kohën e luftës dytë botërore. Pra se se këtu bëhet gjithmonë dhe ka dhe një problem këtu, që shumë shqiptarë, po të bashkëre, kanë dhe këtë loj konfliktit brendshëm për të loj konkurence, si përsh nga që është kjo ndofta nga që jemi dhe vendi vogën, që të ndryshojnë të listat e kush kanë qenë firmëtarët e pavarësisë, po themi kush kanë qenë ata që kanë bërë luftën antifashiste,
Balli komunist, jo nga balli ka në futur ky, unë them, më shumë se sa të shofim emrat, të shofim qëfar ka ndodhur, do në gjarjen më shumë se sa emrat, do se emrat personajën dhe interesën pak në se i kështë emrin Ismail dhe pe i kështë emrin Isa. Me fjerë, për mendimi tim është, ajo është, sepse ndryshe ngjelemi të kjo, këtë, ta këtë duan, me fjerë, për të bëshëre, ta duan thjesht të luftën që të merem i tani, kush ka luftuar, kush nuk ka luftuar, nga pikpamja personale, nga pikpamja individuale, lufta midis familjeve. Unë them, një, atë që duat kuptoj me fjallë, Gjafer, se ne ishim perandorinë otomane, dhe në këtë janë këto kalimet që janë bërë shumë tashpra. Dhe ajo analizë e vogël që bëjë unë është kjo, nga anë fiziologike, thësh nga natyrale, do kështë i vazhdim si perandorisë, si që kanë gjdo vende, kupton, gjithë vende, dhe më thënë, kur fillon një qeveri, si e ndërtohet mbi rënoja, thot, dhe i farmërë është vazhdimi asaj. Këto përpoqen ta presin në mënyrë të ashpër në vitet e luftës parabotërore, flasim momentin rëndis parëndesë otomane, dhe filluan të fusnin në perëndi, të frymën perëndimore, të avancuar, që mund tjetë shumë e mirë, nuk ka rëndësi jo, Gjafer. Po e quajmë atë frymën iluminisë, që është me mrekullushme, por të më thonë, ti po e fut në mënyrë shumë të shpejtë, në mënyrë shumë artificiale që nuk mund të pranoj ky popull që për shekuj e shekuj tjera ka pat një mënyrë jetese tjetër, marrëdhënie tjera me njëri tjetrin, me Turqinë, po themi me vendet fqinje, me Serbinë, me Grekun, me gjithë, me se kam pat marrëdhënie tjera, ti ato marrëdhënie që ka qenë, ti po i shkatëron, po i prish ka tjera. Dhe, me Ahmet Zogun, mendoj unë pasaj, që një, dhe më dhe këta patën atë, është si ajo flaka e shpirt që jep në fund, në fillim, i jep atë nxitjen e fortë përmjet iluministëve, përshëm me Kongresin Lushin, si ky shpërsim i madh, që të eliminojmë çdo gjë turke, çdo gjë muslimane, çdo gjë ta shkatërrojmë komplet. Ardhe pasaj e mitë zogë, sikur e ri e ku i libroj, mendoj unë të gjë, tha, okej, okay, tani ju e prishët Turqinë e tjetë, por neve, si do tjetë, me Turqinë kemi qënë 5 vjetë, 500 vjetë, e tjere, kemi marrëdhënie tona, dhe u në mënyrë natyrale, mendoj unë, lindi kjo forma e një autoriteti të njohur të mbreti, që ai nuk është thjesht palli vetëm mbreta me zogë se u zgjur në mëngjes dhe tha do bëjmë mbret. Unë them që kjo ka qenë një tendencë historike, natyrale që pati një rikthim. Një rikthim aty. Tani angloamerikanët, se u them kjo është vepër angloamerikanëve sepse ata rusët kanë marrë pjesë pak shumë pak në Shqipëri në historinë tonë që nga 1912 që nga fillim u bë traktati Shën Stefan, por nuk erdhën rusët në Shqipëri asnjëherë. Dhe ushtarët e Rusisë kanë ardhur kur ushtarët e Stalinit. Tani, misionet ishe misionet angloamerikane. Ato financuan luftën terroriste të partizane, sepse ajo ishe një luftë terroriste në vërtet në kuptimin më të pastër, sepse nuk ishe një luftë që godiste thjesht objektivat ushtarake, po themi që përse të ishe luftë rezistence. Se unë luftën rezistence e imaginoj që ti të mos vrasësh civilët, të godasësh për shembull ato të godasësh, as ushtarët mos i godasësh, është luftë rezistence, sepse dhe ushtarin kundështar, po themi italian apo gjerman, ti nuk do të vrasësh në një luftë rezistence, mendoj unë, me atë kulturë që kemi. Do godasësh ato objektivat ushtarake, ku kalojnë ato konvojliot, ushtarake, ku kalojnë këto kolonat, autokolonat, dhe të presësh, kurse këta vrisin rojet për shumë e magazinave. Po pra, dhe për të bërë zhurmë që ne aty janë bërë luftime, a i roja ishe shqiptarë. Po të njërën për ndaj thashtë. E kuptuar, do bëdhen lufta, ka qenë terroriste në kuptimin absolut. Pare mirisht të këta këtë. Dhe mbaroj, Gjafer, mbaroj, do bëdhen si, desha me ta bëm shumë si pytje. Më thënë, me ndo, anglezët, amerikanët, sepse ata e solën në Verozhën në qeveri, kuptuar pasaj patën dhe Miladin Popovici, patën dhe atë tjetërin, Mugoshën, kush ka qenë e tjetëri, këto përfaqësuesit e Partisë Jugosllave, kujtun, ajo është, i patën dhe ata dakord, po ata me angloamerikanë kanë qenë lidhur, nuk është se kanë qenë erdhur kështu në mënyrë fare. Por të më thënë këta, për të eliminuar tani, për të bërë atë fazën e dytë, fillimi i goditën muslimanët, i eliminuar atë, si të thuash, atë historinë, atë memorien që kishin shqiptarët nga në lidhje me Turqinë, në lidhje me atë kohë, me i fjalë. Tani do në i goditën memorien e dytë për të patur për tu identifikuar në një autoritet që ti përfaqëson, të si që ishte mbreti, për themi, apo një formë
që do natyrisht do ishin diferencat midis pasurve dhe të varfër dhe këta quan provuan diktaturën e Opingës, po flas me gjuhën e Fanolit, se ai thoshte pushteti Opingës, krijuan diktaturën e Opingës për t'u marrë gjakun atyre të që Opinga kishte më afër njerëzit që ishin çik më të pasur, po themi, në gjendje ekonomike më të mirë, duke shikuar si armiq ata, për të jo vetëm nuk qenë qëllimi thjesht ta fusin kampin socialist, por që, do të thënë, ta izolonin fare, ta krijonin të izoluar dhe nga vetë Jugoslavia më mbrapa, sepse proceset e më mbrapshme. Janë konsekuenca atyre që këta i kanë menduar që në fillim, nuk është se erdhi prisha me Jugoslavin, po themi erdhi vërtet se erdhi ajo letra e Stalinit, apo prisha me Rusin, apo prisha me Kinën. To janë procese që ndjekin njëra tjetër të mirë studiuara, që njerëzit të izoloheshin dhe prumë të bandën e komunistëve, bandën e komunistëve, sepse unë them që shqiptarët nuk besoj që kanë patur ide komuniste në atë kohë, sepse nuk ishin nivelin e kulturës, nuk është se njifej shumë, lezonin shumë, studionin shumë, dëgjoheshin shumë. Vladimir, ti e the shumë sakt për emrat, në fillim, për emrat se këta duan atë, duan ashtu që të mos merremi shumë me emrat. Komunizmi, historiografia komuniste ka dhënë katër emra që i ka si shtylla të zhvillimeve para 44-s. Katër emra. Ismail Qemali, Isa Buletini, një dakord. Po, atë e bëjmë për me thënë që kemi dhe Kosovën, e guptom, ajo është Shqipëria dhe Kosova. Avnirus Temin, për të thënë që 1912 është për të dy vendet. Avnirus Temin dhe Bajram Surrin. E bërëm suri. Pa. Atere. Dhe i kanë zjedhën shu jukë veri. Basë, historiografia komunisë është dokumentuar me urdhët e Mërogjës, me diskutimet të Spiro Kolegës e të këtyre tjere. Të tjere, kur ka dashu të friste Stefan H. Polo, drejtor institutit historis, ka dashu të friste diçka e ka mbyllur. I ka zërë, i ka mbyllur gojnë, s'ka fëllur do, cek. Kur ka dashur të flisë prapë se Franç Polo në 79-të na diku aty para vdekjes me Mesiu, nuk u ka dhënë dokumenta. Dhe ata kanë kërkuar, po nemi të institutit historisë, ne sa jepni ju arkivat? Në shumë të shkajmë historinë. Jo, tha me Mesiu, pik. Tani, qa bën këta tani? Këta më bajnë të këti një të temra. Unë po themë, ndaj përmëndaj emra, se nuk kam qërë të mere me emra, gradimi, unë mere me i deru, mere me emra. Po themë këtyre zotrinjve. Asë Isai Qemali, asë Isa Buletini, për kundrazi, janë të denigruarit, janë më me pak merita për të qeverisur Shqipërinë. Janë akuzuar si hajdutë, ka shokët e tyre, ka më fytë Bejli Bohova që ka qenë ministri për e tjashme dhe tjerë. Pse mbajnë këta tani? Në kone, ke 30 vjetë pluralizm, dhe dëmirë, 30 vjetë do të kishe pluralizm politik, pluralizm kulturor, këtë e një të disorianë. Këtë një historia, që mbajnë të njëtë në linjë, këtë njëtë të letërsin, poet, shkimtar, a këta? Sa shkimtar ke një Itali që janë shkimtar të mirë fare, dhe poet dhe shkimtar të mirë, shkimtar? Sa ke në diaspor, sa ke të në Shqipëri? Po nuk u hapin rrugë këtyre zotri, sa ta duen të mbajnë monopolin e letërsis, të historis, të artit, kulturës, gjithka. Pra ndaj për mëndë emra. Dhe historinja e pavarësis, 1912-ës e kanë rujtën mënyrë absolute pa brasi korrigjim fare. A, bravo. Po të mos donte. Kërtorit, ministri jashtëmi Austro-Hungarisë. Dhe ministri jashtëmi Italisë, Markezi San Giulianos, nuk behe Shqipëria, pik. Jo Ismail Qemali, jo Isa Buletini, jo po Kujdun, asnjë, zero, asnjë. Po të mos donde Markezi, pe Kondi, kërtoj. Itali, ose mi të ndrojmë dhe, Austro-Hungari, Itali, këto kam për Shqipërin. Interlokutorët shqiptar, i gjetën ata interlokutorë shqiptar, duke filluar nga 1908, e kanë filluar qenë nga 1908, e kanë surveguar Ismail Qemali. Italianët e kanë ndjekur dheri një japa se të diste, Ismail Qemali. Po kështu dhe Satopani, po kështu dhe të tjerë. Këta kanë qenë aktor lokalë, që si ka pyetur kërkush për fatet e Shqipërisë. Ta di mirë shqiptarët. Nuk i ka pyetur njeri shqiptarët për fatet e Shqipërisë, as i 1912, as i 1920, zero. Lexoni mirë historinë. Hajde shkoni nëse me mua në arkiva. Të arkivit e të tregojnë gjitha, një për një. Hajde. Pa. Prallat me Enver Hoxhën,
E me, jo po na, ka, arinde i këtu që Miladini me Dushanin, thonë Miladini me Dushanin, na pas ka instalua në komunizmi në Shqipëri, Miladini me Dushanin. Jo, re zotri, jo. Miladini me Dushanin ishin dy kalamaj përballë majorëve të zbulimit anglez. Majorëve anglez. I ka pasu në Shqipëri, kem fotografime në Rogjën me këta tjerë. Pse nuk ka dokumenta në Shqipëri për veprimtarinë angleze, Dani? Në Rogja, para 28-ës, u ka dhënë urdhër këtyre, është dokumenti në arkivin e shtetit, që dokumentat që marrëdhëniet e angleze këtu shi veprimtarinë angleze të fshihen. Dokumentat e marrëdhënieve të angleze në Shqipëri të fshihen, të mos jenë për përdorim. Për çudi, ato nuk janë as arkiv, pasot do të jenë kush e di çfarë. Po nuk janë. E sot e kësaj dite. Dhe historianë të Shqipërisë tani vazhdojnë i bjen qemanes, i bjen themi asaj goshës në Ivrin, i bjen fillet në Ivrin, përthin. Dhe si i bjen pakoj. Skanta. Se këta nuk thonë, si ka qenë rethanët që u shpallë pavarësia. Këta e kanë, a ke pasë që a ju tjetë, i hëtë, e cek e pak. Këta thonë, ka heqin fare dhe që trahtarë të ta i e satë poptanë. Pse është, vetëm dhe di pse, se është musliman. Se ka qenë musliman dhe ka qenë musliman sunit. Në qo se ke Shkodrë sot nga Ijeke, se s'kishe për të pas asë Shkodrë. Ismail Qemali do mundon të eqin ato, se dhe ka përkysë, ka përkysë, ka përkysë, se ka përkysë, se nuk i përse një ikta. Figurat e përëndorin, figurat shqiptare, në përëndorin Osmani, që Ismail Qemali, e Sato Pani, më fytë për Libohova dhe San Prishtina. Ta të katërke. Kishin tjera. Shuk edhe në ndaj flasë për e në këto... Dhe këta e thonë në të qartë, Gjafer, se thonë shlirimi Shqipëris nga pushtusit e uaj dhe nga tratartë e vendit. Tratartë e vendit. Ta e thonë më Shqipë nuk ka zëzi. Shqipë ata, ku shqipë ata? Ta e thonë fare qartë në e thonë. Për jemi ne që nuk e kuptojmë. Ta patriotët dhe këta tjetë janë tratartë. Ta të jetën tratat. Tratat të jetën 100 vjetë, ata kam tegu kanë... Do thënë me qënë se këta që jenë të preferuarit e anglo-amerikanëve, po të themi të imperializmit që intereson të një Shqipëri e izoluar, pjesa tjetër që ishte ndoshta më patriotike por donte i Shqipërinë ndryshe, ajo është tratare. Që janë tratare. Kjo është historia. Një përcaktim fare qartë. Këtyre dy datave. Por këta ishin ata të përzgjedhurit e potentëve që fitues të luftës dytë botërore, ishin të përzgjedhurit që e bënin më mirë shërbimin ndaj tyre, por këta janë heronjtë tani. Ky është. Dhe pastaj eliminuan Esat Topanin, Ismail Qemalin, Prekmin Dut Pashën, Hasan Prishtinën, Lyç Gurakuqin, gjithë me radhë. Po jo, sepse është normale kjo, Xhafer, se këta mënyra se si e ndërtojnë sistemin, duke ndërtuar sistemi që ti je një grup shërbëtorësh për të shërbyer atij të huajit që vendosi këtë lloj rregulli për të vllavrasje, pastaj edhe këta që ndërtojnë sistemin e vllavrasjes, herë apo vonë shkojnë edhe këta në giljotinë. Atje shkuan gjithë anëtarët e byrës politike të Enverosës njëri mbas tjetrit, që ndërtonin këtë sistemin e vllavrasjes, herë apo vonë do të vijë rradha aty që e krijove këtë sistem, është normale. Po, Nadi. Pra se ka... është një sistem i krijuar në mënyrë natyrale për mbi mbarëdhëniet e njerëzve, po është krijuar në mënyrë artificiale për të ata që donin të dominonin, të na çonin në. Ne mund të flasim shumë për këtë. Thelbi i festave tona është ky, që thonë deri tani, dhe vështira pasaj ka plot, por që thelbi është ndarja e shqiptarëve në patriotë tradhtar. Patriotë janë ata, tradhtarët janë këta tjerë. Patriotë. Një përçarje dhe u godit pjesa, ajo që mund të kishte rol tek që Shqipëria të merrte një drejtim të pavarur, që të ishte vërtet e pavarur, jo izoluar, por të ishte e pavarur, të ishte shtet sovran, sepse nëse je izoluar, kur ti je izoluar, s'mund të jesh i pavarur kur je izoluar. Ne jemi shtet në botë, i vetmi shtet në botë ne që festojmë pavarësinë pa sovranitet. Ne kemi më përsa vërën të ndrajke parë dhe këta që ja i si të djathë, në pasë ke lezuar të djathë, që i si të djathë, këto anë thonë këta sovranistë të tonë. Po jo sovranistë të rëzotë rjo, por nuk mund të festosh pavarësin të posë patë sovranin të se nuk e pavarë. Po shë pavarësie, sepse unë bërë një video më brëndë, Gjafer, ajo s'ka kuptime së fjalla pavarësie dhe se pavarësi, është për shembol shë athemë si shka recikluar indin me anglin, ta, për anglija shë fort. Kur Perëndri Otoman e tytëra, ti do të po krijeshin shtetet kombëtare që do të ishin sovranë. Ti e thua i pavarur, jo më lejo shtet sovran. Por jo, tani ti më qenë se u vuren në Amerikën e në këto forca lobiste private internacionale të këtyre të financës kriminale se po e shohim sot,
Ti e quam vetë thoj pa varur por nëna ta. Po, në nominimin e tyre. Sepse interesi jon në sipas këtyre interesi jon i Shqipërisë përputhet me interesin që këta na pinë gjakun ti. Unë këtë se kuptoj që bankierët net na pinë gjakun, që ne punojmë gjithandaj në gjithë botën dhe festojmë sot kur gjysmët e shqiptarëve janë nëpër botë. Dhe ju thonë atyre që janë për botë festoni dhe juve thonë. Ati ku jini, ata aty për dhe në kockat për kantirë dhe ndërtimit, apo që dhe punë një të tekrë. Për qua para në këtu, që këta gjak pinsit, bankierët të marrin të freskët para në që bëjtë. Kjo është ironia. Të marrin për mjetëse qeveria. Se kjo është me pak fjallë Kosova dhe Shqipëria. Kosova ma djesh më keqë, Gjafer, sepse Kosova syri do të asë në projektin e 1912-ës, dhe e bën ato që u bën 1912-ën, e bën një shekull e tepër më mbrapa, që është më skandal akoma pse, dhe dim se çfarë po bëjnë ata. Se çfarë po bëjnë, por të paktën kjo gjë e re që gjë e bën Kosovë, se këto gjërat e reja ndonjëherë janë më perfekte në favorin e këtyre globalistëve, në favorin e bankierëve, në favorin e këtyre që na kontrollojnë, dhe duke gjë më perfekte, na i shesin ne sikur janë gjëra më të mira, sikur janë gjëra më të evoluara, dhe përpiqen të kosovarizojnë në farë mënyrë Shqipërinë, pse neve kosovarëve i duam popullin, nuk i thua po këtyre, ti u themi të rini larg, sepse s'duam se këta na krijuan probleme edhe në 90-të në Xhafer. Ta kanë qenë të parët, mafia e Kosovës ka qenë ajo për mendimin tim që gjeneroi pas e mafiën e Shqipërisë. Ajo gjeneron pastaj. Normal. Mendoj dhe tani janë të dy mafiat që konkurrojnë dhe bashkojnë pastaj në me përfaqësuesit e tyre i bashkojnë 28 dëndor, dhe i thon popujve gëzuar, popullit i thon gëzuar festë. Po ku i thon gëzuar festë ti? Kur gjysmi dhe njerëzve kanë ikur dhe vazhdojnë tikin akoma, tikin dhe këto u qujtë këtë kanë patriotët duke u larguar, duke ikur, duke shëbyr financës kriminalet, duke shëndruar Shqipërinë apo qoftë dhe Kosovën, një vend konsumi, totalisht vend konsumi, pa krijuar asnjë lloj zhvillimi industrial, asnjë lloj zhvillimi teknologjik, por thjesht një importues, një importues i teknologjisë. Këto janë festat të Shqipërisë, tani. Kjo është janë festat, këto janë festat që fërë. Unë them që pak a shumë e arritëm, thua, si thua ti? Ato ka shumë për folu, po mjafton kaq për të thënë që ky është karakteri festave në Shqipëri. Tani gëzuar festën thuhet apo s'thuhet atë xhafer në këto raste, sipas atë. Unë them shu, ju themi gëzuar në kuptimin që të jem të lumt, të jem të mirë me shnet, në kuptimin të jem të qetë. Atë por që ta shohin këtë ditë, atë reflektoj. Atë që nuk kanë festë. Po lodi. Mirë xhafer, e mbyllim tu atë, si thua? Po e mbyllim. Ju urojmë gëzim e shëndet gjithë njerëzve. Edhe dëgjojmë në vitin e ardhshëm. Faleminderit Xhafer, faleminderit gjithë njerëzve që na ndjekin. Mirupafshim gjithë.